Ndërtimi u nazën së madhe të Tiranës, jo vetëm që do të lehtësoj qarkullimin automjeteve në kryeqytet, por do të mundësoj edhe urbanizimin e zonave përgjatë cilave ajo kalon. Kryeministri Edi Rama dhe zëvendës kryeministra Belinda Balluku kanë ndarë sot në rrjetet e tyre sociale disa fotografi që tregojnë përfundimin e punimeve në lotin 2 të unazës perilindore të Tiranës. Loti 2 ka një gjatësi mbi 2 kilometra dhe konsiderohet segmenti më i gjatë i unazës së madhe. Në këtë aks ka që janë dëtuar edhe rrugë dytësore, të cilat lidhin unazën në zonat të tjera dhe kryeqytetit. Unaza e madhe e Tiranës është e gjatë 27 km dhe e lidh kryeqytetin me të gjitha rrugët dalëse kombëtare. Loti 2 që konsiderohet edhe segmenti më i gjatë i unazës së madhe, ka përfunduar dhe është gati për hapje. Siç kryeministri edhe njofton në rrjetet sociale, e gjithë unaza e madhe e kryeqytetit do të përfundojë në fund të 2024-s, duke u bërë aksesueshme në 1 janari 2025-s. Në të gjithë gjatësinë e saj, projekti ka një sër veprash arti dhe rrugë dytësore, të cilat e lidhin unazën me zona të banuara. Segmenti i parë i unazës së madhe ka nisur në vitin 2011 dhe pas 13 vitesh, ajo duhet të jetë funksionale në të gjithë gjatësinë e saj.